U përmendët Sulaj dy konflikte që janë konflikte aktuale, që është ai Ukrainës dhe është ai në Gaza, natyrisht. Por ka të tjera çështje që e rrisin tensionin. Irani nga një anë, Kina nga ana tjetër, çështjet e tregtis do të rikthehet një paqe në tregti, do të shkojmë drejt një rënje të barierave, apo do të kemi një shtim të barierave, qoftë me Kinën, por qoftë edhe më tej, në dy anët e Atlantikut, për shembull. Marrëdhëniet e Shtetit Bashkuara me vendet e tjera të jugut amerikan, nga Meksika e poshtë gjithashtu. Zënë vend këto gjëra në diskurs? Patjetër që gjitha, por kur flasim për konfliktin e gaz, mund të përfshijmë edhe çështjen e Iranit, pasi është një konflikt shumë i gjerë. Është përfshihet Irani, përfshihen Huthët, është përfshihen Siria dhe Iraku. Domethënë është një çështje, është Hezbollahu në Liban, është një çështje shumë më e gjerë. Nuk është thjesht çështja e gazit. Tashmë duam s'duam konflikti ka marrë përmasa rajonale, shpresojmë që mos marrë aq më keq përmasa globale. Kështu që në atë çështje është pak a shumë e përfshirë në atë pjesë. Po flisim për konfliktet aktuale që janë të nxehta. Çështja e Kinës mbetet të nxehtë, çështja e Kinës me Tajvanin do të ketë një pasë një sulm të mundshëm të Kinës me Tajvanin. Do ketë masa nga presidenca Trump, nëse zgjidhet Trump për të pasur më shumë sankcione dhe për të pasur një luftë tregtare me Kinën, gjë që e bëri në mandatin e parë. Po. Është një çështje që ngjeret për tu parë. Edhe për Iranin, Trump ka akuzuar administratën aktuale se është treguar shumë e dobët për këta në masa ndaj tyre. Ai ka kujtuar gjithmonë që gjatë kohës presidentës sime, me anë të sankcioneve, me anë të prishjes së marrëveshjes bërthamore që ishte arritur gjatë kohës së presidentës Obama, arriti ta mbajë darën shtrënguar, si themi, ndaj Iranit, kurse e akuzonte administratën Biden për marrëveshjen e famshme të pengjeve, lirimit të pengjeve dhe parave të paguara ndaj Iranit në vetëm në shtator 2023-shit, dhe akuzonte që me këto para Irani ka arritur të financojë Hamasin për të bërë sulme ndaj Izraelit në 7 tetor. Kështu që të gjitha këto çështje janë për të parë se si do shkojnë. Kështu që Iran, sigurisht Kina dhe Tajvani gjithashtu ngjerin një patate e nxehtë në dorën e secilës president. Do të kujtojmë këtu që janë këta vende pikërisht që tash në janë pjesë e BRICS-it që patën një takim do pak kohë më parë, në Rusi, në Kazan, Rusi. Kështu që nuk është se kjo pjesë e botës, ajo që njihet si Global South apo jugu i botës është do të pasive. Pra, këtë them, është atje kjo ide sepse jashtë Shtetet Bashkuara në zonat tona është një ide e tillë që ekuilibri i dekadave të tëra duket sikur po lëkundet ekuilibri global. Është në Shtetet e Bashkuara kjo ndjesi dhe kanë receta për këtë kandidatët, e shohin ata sërish Amerikën në një pozicion të liderit global që do vendosi